Kryeministri Edi Rama beson se Shqipëria do të arritë bëhet antare e Bashkimit Evropian brenda 10 viteve. Kreu i qeveriste ka shprehur këtë qëndrim në një intervist për televizionin francez TV5, ku ka teksuar se Shqipëria po përpërpjeke çdo ditë për të bërë pjesë e familjes europiane. Procesi antarësimit në rast të parë është një proces modernizimi, ndërtimin e institucioneve demokratike dhe përmes punës së madhe që kemi bërë së bashku me Komisionin Evropian, luftojmë korrupsionin çdo ditë. Unë mendoj dhe jam i sigurt se në 10 vitet e ardhshme që janë vitet e përgatitjes përmes negociatave për të u integruar, do të jemi të gatshëm të bëhemi antar të denjtë të Bashkimit Evropian. Bëhet fjalë për 10 vite punë shumë të rëndë, reforma transformuese në një monitorim të vazhdueshëm evropian. Rama thekson se Shqipëria dhe gjithë Ballkani duhet të integrohet sa më shpejt në Europë, edhe për të luftuar xhihadizmin. Je pense que exactement pour les raisons dont nuk kemi më të rezikuar se të tjerët, por mendoj se eksaktësisht për arsyet që ekstremi i djathtë në Francë apo në vendet të tjera të botës i tregon njerëzve përse nuk duhet të integrohet Ballkani. Eksaktësisht për këto arsye duhet të integrohet, për më shumë siguri, për më shumë mbrojtje të përbashkët, për më shumë integritet të projektit tonë të madhe europian. Kryeministri theksoi gjithashtu se është e papranueshme ajo që po ndodh me migrantët dhe se BE-ja ka lënë të vetme Greqinë e Gjermaninë. Sipas tij, Shqipëria, edhe pse jo një vend antar, është e gatshme të marrë përsipër përgjegjësitë e saj edhe në këtë drejtim e të strehojë një numër të caktuar refugjatësh. Në intervistë Rama foli edhe për Europianin e ardhshëm në Francë, ku theksoi se nën shembullin e ekipit kombëtar, Shqipëria synon të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian të vërtetë.